Barbota e Krishterë ka kremtuar festën e Pashkëve. Kësaj radhe, besimtarët katolik dhe ortodoks kanë kremtuar së bashku këtë datë shënuar të ringjalljes së Krishtit. Gjatë mesës së shenjtë në katedralen e Shën Shtjeftinit në Shkodër, Monsignor Angelo Massafro ndal tek falja, tek mesazhi që shkon për gjithë njerëzit në mbar globin. Sëse në përmjet të lindjes jemi mbi të Zotit, si çdo njeri, pavarësisht nga feja që mund të ketë, po në përmjet të pagëzimit, duke qenë në falur nga mëkatet, duke bërë shtëpia e Zotit, tempulli i Zotit, njeriu hyn vërtet në zemër e bëhet banesa e atit e birë e shpirti shenjtë, e në këtë mënyrë njeriu gëzon frytet e Pashkëve. Me jo me shumë të mirë të jemi njerëz më të mirë nga njerëzit që ndoshta bëjmë të keqen, në flasim i keqen, të jemi ata që ndërtojmë të mirën e të jemi të gatshëm për të falur, sepse duke shijuar se Zoti na ka falur, mund të jemi më të gatshëm për të falur të tjerëve. E kjo është bukuria e të qenur e Krishterë. Pamëtari i Shkodrës Dom Artur Jaku ndal tek dy simbole në këtë fest, tek kryqi dhe varri. Kryqi edhe varri. Kryqi ku shfaqet gjithë e keqja njeriut, egoizmi, mkati, ersina, e keqja. Por kryqi është edhe simbol i fitores, edhe simbol i dashnis, sepse pikrisht në kryq, Krishti, Ati, e tregon dashninë vetë për botën. Edhe varri. Varri që tashma nuk mund ta moj, atë që është autori i jetës. Ne kemi këtu varrin që është bosh, sepse varri është ban për të vdekun, jo për jetën. E Zoti është jeta, Krishti është jeta, Krishti është drita. E vërteta nuk mund të heshtin, nuk mund mbyllet, nuk mund groposet. E vërteta do të dalin dritë, e drita do të rrecojë. Prandaj kjo është ky urimi sonte e në vazhdim, që drita Krishtit e uheqt edhe në qoftë jetën tonë, familjet tonë e vendin tonë. Urime e për shumë vjet bashkët. Mesha e shenjtë në festën e Pashkëve është mbajtur edhe në kishën ortodokse në Shkodër, në meshën e shenjtë të drejtuar nga atë Nikola Petani.